Mirë jeni gjithë, jeni mirë. Na dritë që pikun e veli fara? As pak. Fare, pra zjo në bot, apo jo? Po të matë të dritë që piku? Asiloj dritë. Fare, fare, te që piku jo, do rrim këtu të që piku që nuk të dritë, do e shohim, por nuk do jesh i vetëm në këtë sfit, do t'jesh edhe bashk, por edhe për bal, që piku të Marinit. Në... Në të dashumisht, për e të parë, në Zemëruana, paintball, që e doni aj shumë dhe që edhe ne duam aj shumë, jo për shkak të kontentit të ti, por për shkak të fakti që e kemi shpikur vet, edhe jemi frimësim për shumë e shumë të tjerë, do t'jenë për banë njëri tjetër dy reper për erë të parë. Paintball, nisemi për paintball, Olti, Mato, Marin, e janë me mua. Ok, ja ku jemi të pozicionuar, të gvëndi paintball, si ndjeni për këtë sfidën? Shumë i qetë. Duka që e keni me qetë. Shumë i qetë, ma shumë i qetë. Asë me si për pristit, shua? Kua hekri. Bo, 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 bo. Oke, unë doja li skenën, se si për kas fare këtyre shereve. Dua dhe unë bëj shere, po si me këtë shere. Pa edhe ti ma lemu këtë lojnë që mëzë gjaku? E se ke qefti, ma zvokat, ma zvokat, Andrej, ma zvokat. Paintball, jemi gati. Falë, falë vetëm, ata... Pa tjetër. Kam i kërkes të vogërë. Pa tjetër. Heke. Bravo. Ma pak dushën? Amo? Come on! Tani, si fillim kemi artistët. Ronela Ajati, Finem, Dafina Zeqiri, Varrosi, Loredana, Noizi, Melinda, Mozik, Fero, Era Istrefi, Flori Mumajesi dhe Taina. Ish! Tani, për hirë të emisionit, unë e di që është qikë problem, po do t'a këthejmë. Pa më këthej, këthej. Do t'a këthejmë. Qesët, ta mirë që si a përmene emrin. Okej. Dhe vazhdoj me pyetje në parë. Cilin prej artistëve në tabel i dëgjon gjdo këngë të re, sa po aji ajo e publikon? Përgjigje mu një pojë. Vazhdo, vlej. Që sa po nxjerrin një këngë një nga këta artist, ti e dëgjon direkt. Se ke kuriozitet të dëgjosh që projekti ka bërë. Okej. Adhe duhet të cekem edhe këtë pjesë që Flori Mumajesi është një nga artistat e rallë që ka qenë. Dhe ishte Flori Mumajesi, ndërko presi përgjigjen e Marin. Muzik, është këngëtari Muzik. Edhe për muzikun, vlenë e njëjta gjamë, muzikun është një djallë shumë i rallë përveç gjithave. Ska lidhe me artist, me diqa, po është një djallë shumë i mirë. And I like him a lot. Good, duar trokini për Muzik. Okej. Cili prej artistave me ndoni se bën zhurën pa lidhje? Qëmë për kërë? Mjaftor! Mjaftor! O, ne, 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 e, e, e! Janë dhe ca pytje tjera. Lale! O, në prishën e kruzit! Ato tjerë që e ka nongë në rëthërotull në falni, kuptohet kush. Dhe përgjigja përfundimtare ishte për të dy në nëmëtër. Okej, me cilin artist nuk do të bëje kur një bashkëpunim? Legë Marini, ti mërë të gjithë. Êshtë Varrosi për të dy. Gërë, gërë, gënë të tegë plaza. Që të duke qikë i erë. Nëse do të kishit një shkop magjik, i cili si pas mendimit tënë, do nëzirëte nga tregu një artist të pa talentuar, cili do ishte? Të pa talentuar? Zistre, me, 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 me,
noise, no vla, no vla, noise. Po t'ja kujt tush, olaj. Noise, ja. Oooo! Po Timo! Po se bosh, mo! A i ka dal koti kërë rabës. Dhe përgjigje e Matos? Ka dal e i robi që. Jo, për përgjigje në... Nuk është kuaj personi, por... Këtë do t'ishe ti nësë do kishe një shkop magjik? I ka ra foto, ja. Rebi. Ka ra foto. I ka ra foto, ja. Okej. Tiron. Cilin prej artistëve e ke menduar si mik, por ta ka futur pas shpine? S'kena mi që na fu si mas shpine, ne më po. Si e ka mendu që mik, edhe më ka dal mikesh. Nuk ka dal ashtu si që mendoj. Me qëtësi, me qëtësi, quna. O, Black. Me qëtësi. O, Mato. Me dashuri. Kuj ta fu si mas shpine, ke përbune e lu? O, Mato. Po, 1 milioner, për unë zjedhë të hesht. Edhe të vazhdoj jetën ti me drejtë suksesit. Kuj se mus më heshtet me ju. Përgjigja Marinit? Edha Mato. E një i ta. Edha Mato. Musë ka bo gjo. Jo. Unë për vete, s'ka ma si gjo personale me ta, po kërja fut shoku të tema, ke fut edhe mungë, shu që... Oke, i qyqa. Njëtër. Fale. Cili prej artisteve i prafrojt imazhit të partneres ideale për ty? Të këto? E me njëra që është më... Namo, si do e bëjmë. I përgafurët imajit asaj se do me thonë unë po e të nere në time. Që një nga këto artisti që... Po e të nere në time unë se imaginoj që të kënoj, që të këtë muzikë. Sfaqë, jo se dime që... Jo, jo, thjeshtë i përgafurët si imajt, pa. Si imajt, e e së këtë, bjesht. A, më po e va për me dinë. Jena me dinë. Okej! Era i strefi për... Maton dhe Melinda për... Marinin, you know. Dëmët. Me cilin prej artisteve në tabel i e bërë pishman që kënë dezur një konflikt? Pra që keni bërë fjallë, po, këtë zonë amate. Ligjo, kur e nezim i konflikt, jena është pjekë sa mos më bo pishman, sa asë i konflikt që e nezim, nuk e nezim këtë. Unë jam bo pishman vetëm se kam njëzë konflikt me vajza. Okej, ishte... Që... Ishte Fero. Për Mato? Ja, si loj për shumë ligës. Nuk është të kej personaj për shumë këtu që... Ska ma si nga këto personajë që... Je për pishman që ke për konflikt. Okej. Cili prej artisteve në tabel me ndonë se do t'i kërkoj e falje sonë të live nga zemër Luana? A ma bona dhalë dhe? A dhe ti mu shumë kjenë ma bona. Nuk... Për që mu me kërku falje? Për shembul që me ndonë që... Po na falni që jo kena zonë venin më po, ashtë koha neve. Da, ka ajtë koha. Bo, bravo, e, bravo. Dosha, më falin. Ullë i muzikën. Dosha me cek edhe diçka, me qenë se përfitojnë nga rasti që jom edhe me Marini këtu që është një nga talentat e ri, si që jam dhe unë dhe shumë rini që ka dalë, përfitojnë nga rasti me thonë që ne absolutisht do me thonë nuk është se jemi... Jo dakojt me faktin që se cili për e këtyre ka pas vend në historinë e muzikës tonë. Por nuk jam dakojt me faktin që asë një për e këtyre nuk po supporton dhe nuk po donë, do me thonë që neve me nalon rrugë ose me në hapë rrugë. Dhe në këtë aspekt... Do të hapim rrugën dhe. Në këtë aspekt, ta kuptoj dhe publiku gjërë, edhe me personin fjallë aty që kam pas, do me thonë, konflikte, akoma i uroj suksese, të vazhdoj e meritot qdo gjë që ka rritë. Dhe fitot më se ka punu, të fitoj maj miri, por në gjithmon kuadrin e rinia vla duhet me ja hapë rrugën dhe me vazhdu rinia, sepse kemi nevoj për gjërat të reja. Apo jo, Luana? Benziri, dhe ora re, ora re. Oke, pyetja tjetër është, kujt nga këta artist do t'i bëje një dis tani live? Mvjekeshmo. Marini është gati me shkët. Pa mvjekeshmo, laj, kuj me jabon e dis, mo. Aja bojmë në njoni që spreket, përshavë në e dis. Kush, po këto kretë preken, mo? Më zhidën, thunë. E, jo, se unë muziku në kam shok.
edhe po ja nisim me muzikën, po ja baj veç po i tham diçka muzikit se s'ban më kon çka që mirë s'asht. Okej. Okay. Edhe më ato, vetëm muziku nuk më preket mua ka këto persona këto, unë s'kam problem a preken as preken, po vetëm s'kam qef me dhon fam. If I don't get no money. Okej. Okay. Kujte bëja një dis. Një dis. Direkt e live son të zemë. Kështë e ka radhën për amet pas. Amo. Kujme ja, ma, kujme ja. O kos, je i vetë mi qërjos pa i gzjash që njof. Shpin se keme baj, shpin e keme majdanoz. Si më thumë, takom mush bajgun buke kos. Ti e di shumë mirë se qa bëhet nëse lojën unë e zhvendos. Oho! Më shaja një atash. Kuptohet, ja, e kuptohet. A i bion për ty. Kuptova, ishte për Varrosin. Okej. Për ta mbyllur, cili prej jush është më i talentuar? Mato apo Marini? Ata marë fjallën unë njerë se jam maj vogël. Ne nuk jena talentum, asun as moto, ne jena super talentum, mës në fusni me i kategori. Okej, super talentum. Tashi. Për këtune personave këtu, për diri sa qëndrojnë këtu të kjo tabela, mendohet edhe supozohet edhe besohet nga gjithë publiku që gjithë janë talentum. Unë për vete, për talent, ta mami, ja kisha dhëmë vetë Florë Mumajezit. Edhe unë vetëm Florë Mumajezit, e mëriton. Ishte Mato Lale dhe Marini Unali. Bravo. Po, qa kanë botë unë.